Presidenti Avjosa Osmani të mërkurën udhtoi 10.000 km larg vendit të cilin e drejton. Ajo vetëse ishte nisur për vizit në Panama dhe Costa Rica, kur presidenca njoftoi mediat për këtë udhtim. Paftes për gazetarët e lëshuar në ditën e nisjes ishte edhe njoftimi për shkuarjen e kryeministrit Albin Kurti dhe kryediplomatës Donika Gërvalla në Greqi për forumin ekonomik. Kryeministri ose presidenta nuk vizitojnë asnjë vend, nuk e bëjnë asnjë takim për çështje personale. Me këtë logjik, së pari do duhej informu shtetarët e Republikës së Kosovës dhe ky informim natyrisht se kryhet nëpërmjet mediave dhe gazetarëve. Njoftimi i vonshëm po u pamundson medjeve vendore për sjelljen e këtyre vizitave. Edhe nëse nuk janë publike, pra duhet që njerëzit e medjave në këto institucionet të flasin me mediat për t'i paralajmëruar për vizita në mënyrë që ato të përgatiten nëse janë të interesuara. Lehtësimi i procedurave të udhëtimit nga institucionet për gazetarët në vizita të rëndësishme, si ajo e të mërkurës e kryeministrit Albin Kurti në Gjermani, do të mundsonin raportim më të plotë të këtyre ngjarjeve të mëdha. Të mos raportojnë pra nga zorit, them, ose në pa mundësi që të kenë informacionet e dorës e parë, duke u bazuar në informacionet që mund të kenë agjencitë e lajmeve. Njoftimet për takimet e liderëve në vizitat jashtë vendit zakonisht jepen përmes komunikatave apo postimeve në rrjetet sociale.